E relaksuar në pishinë, aktorja Hollivudit nuk njeh moshë. Ajo do të mbush 55 vjeçe në këtë vit që sapo ka filluar, 2 shtator, por me kthesat e saj të lë pa frymë. Me një trup që është një himn për feminitetin, Salma Hayek konfirmohet si një bukuri e vërtetë që nuk njeh moshë. Aktorja meksikane Hollywoodit e lindur në Amerikë postoi një foto fundjavën e shkuar, duke relaksuar pranë pishinës me një palë rroba banje të zeza, një kostum qiri dekolte në saj bujare. E diela vibron, shkruante aktorja seksi, e cila kohët e fundit ka arritur në 17 milion ndjekës në rrjetet sociale dhe që i pëlqen të postoj selfie me bikini dhe pa grim, një shembull i vetëdijes për veten dhe trupin e saj.